Të ndëruar shikua së mëngjesi i kësaj të martë, ka zbardur fatë mirësisht me djelë, por si janë orët e ardhshme dhe deri ku shkojnë temperaturët, na e thotë në parëshkimin e këti mëngjesi, meteorologja jonë Tanja Porja. Mirë mëngjes dhe mirëse vjen Tanja. Dhe në fakt, dita e sotme do të jetë kërësisht e këtjelët në të gjithë teritor, teritorin shqiptarë, ka patu një rritje të letë vlerave të vlerave termike gjatë mëngjesit të sotën, por sërrisht mbeten të freskë ta zonat malore të teritori shqiptar, po ashtu kemi një tjetër rritje, por sigurisht edhe gjatë me zitës kemi një rritje të lejtë të temperaturave, duke bërë që maksimum i sot të një gjithet në 17 gradë Celsius. Vlenë të teksoj që që nga dita e nesërën në presim një rritje të ndjeshme të vlerave termike, si në orte më gjithësit, por edhe gjatë me zditës, duke bërë që nga dita e mërkur dhe deri të premten, në pjesë më të madhe të shtrinës përndimore në presim temperatura nga 16 dhe në 18 gradë Celsius në zonat veçanë veçanda, kryesisht përendimi dhe juk përendimi i teritori do të kemi edhe temperatura 20 dhe në 22 gradë Celsius. E gjithë kjo rritje e vlerave termike në teritor është pasoj e ardhjes sot të masave aerore të nëzeta nga veriu Afrikës të cilat vinë në fakt nga shkretirat e Afrikës drejt Balkanit duke bërë që të kemi jo vetëm rritje të vlerave termike, por janë masa aerore të cilat vinë nga shkretirat të cilat sili në vete edhe plurin dhe rërën e shkretirës afrikane dhe në fakt ajo do tjetë e dukshme edhe në qelë një njërim Uh, kafe në rozë në fakt, jo shumë i dukshëm për Balkani, por ka që më i dukshëm në pjesën tjetër të kontinentit e Europia, në kërësisht ga diqëllë i dhe Europa përëndimore, por edhe në zonën e Alpeve, në qili ka që pak i njërosur për shkak të këtyre masë vajrore nga pluri i shkretirave afrikane. Temperaturat të mbeten të larta dhe në fundjavë, pra presim një maksimum mbi 20 gradë Celsius në disa qytete të shtrires përëndimore të teritorë shqiptarë, në dërësa vion bizotrimi motit të këthjelët, dhe vranë të leta dhe kalimtare kjo situatë dhe në fundjavë. Nuk kemi shumë për të thënë për motin, por moti këthilët dhe temperaturat të larta sigurisht që do në djetë dhe vapa e ditve nga e mërkura dhe dhe të shtunën për shkak të prezencës e masave aerore nga shketuat e Afrikës dhe të gjithë gadishtu të Balkanit. Ta porja nuk ishe shumë, por kishe lajme të mira dhe ne të falendrojmë për informacionin e detajuar të gjdo mëngjesin nga ekrani a dusjenen.